Komisioni i Sigurisë po kalon në SID veprimtarinë përgjuese të shërbimit informativ shtetëror, por nuk ka vendosur të thërras për të dhënë llogari kreun e shërbimit. Vishoja Zilika. Nuk ka ende një kërkesë drejtuar kreuesish aktualisht. Jo, s'ka. Grupi i punës të ngritur me deputetët e Komisionit të Sigurisë ka verifikuar dosjet e shish, veçanërisht përgjime telefonike të ish opozitës gjatë periudhës para zgjedhore, por sipas kryetarit të Komisionit Spartak Braho, thirrja e Azit do të bëhet në një moment të dytë, kur të ketë përfunduar verifikimi. Kur të mbarojmë patjetër. Dokumenti prej 30 faqesh me rezultatet e kontrollit të shish aktualisht ndodhet në zyren e kreut të parlamentit Ilir Meta. Ndërkohë ajo çfarë ka mbetur ende për tu parë është nëse në raport është përfshirë edhe periudha e përgjimeve pas zgjedhjeve.